i kështu më në detaj, të analizojme dhe të komunikojme me publikun, në dëgjoj pak më shumë, besoj në këtë drejtim e kam pajtimin edhe tuaj apo jo? Besoj edhe që ka orë koha me ikë pak zhurme, se po këtë të atë shumë zhurme, <laughs> sa që s'po dhjetë kush që ka po thëtë. Absolutisht, po unë kam qojtë letra triumviratit Kurti, Osmani dhe Konjuvza, leta njësim me, me Zotin Arifi, si e pati ju letrën në drejtim të zonjës Bakojani që e kërkon antarësimin e këshill të Evropës, kërkon garanci, por je për dhe zotime ku përmendën edhe qështje që ndëllidhen me, me dialogur me Sërbinë. Si e pati jo? Po më duku si ale bukur kjo të rinë viratit, se shumë njerëz nuk e dinë që është një letër pra nga tre krerës të shtetit. Mu po më duku edhe bardhulli i kemë punu bashkë atër në standarde, si kur një zotim i tre liderve për me implementu dhe pikas që vuroj nga standarde për Kosovën. Mm -hmm. se nëse e këshyra në eksin, u këtheva në të kohën ku ishin faktikisht dhe qashtje bazike, ku zotohen se do të implementojnë dhe që nuk i kanë implementu, ose kanë hezitu me implementu. Mm -hmm. Letra zotimi, unë besej se ishtë dashtë gjithë qëtetari Kosovës mi po zotime, që ka e në sepse ato zotime që përmenun atë, si për zvresin në aeroport Prishtinës, po thojnë nuk qëndrojnë, nuk e bojmë, janë të pa drejta. Nëse shkojmë pikë për pikë, se cila pikë e zotimeve që janë, është gjënë debatë në këtë vend. Pikë e parë aparatë, që e fletë për uh, vendimet e gjutsorit, që nuk do të interpretohen, uhum. nuk do të gjukohen. Prej se ka orke, që ka ardhë ke shëveri, qdo vendim të gjukata prej ministrës, e te kryo ministri i kanë sfidu, gjukatat e kapra, i kanë sulmu gjukacit, mm -hmm. dhe për i nërni, edhe pse i ka dhonë këtë zotime, në intervjistën që patë kryeministri para 2-3 dite, e që nuk e kom po vetëm që të dy inserte, që më për me folë si për, për këtë temë, është po. kur kryeministri e thotë se hetuesia, prokuroria, gjithësia, po në ndjekin, mm -hmm. vendimet e tyne janë të njanshme, dhe që është edhe me keqja, e merë një rëllë që nuk e ka garanton dhe fëtën qytetarë që të mos që besojnë gjukatave, po unë garantoj që ministrat nuk jenë të korruptu. Po, ajo është që që os... qështë tjetër, po letë, po, një thoni, ju fështë për logjikën, e kuptoj. Po. Letë, letë, letë a komentojnë pak e, përmbajtën e ksej litre. Po, per... po, po. Dhe të gjithdeshë në po. me përfundu. Po, Zotimet jenë diçka tjetër. po veprimet e tyre janë në disproporcion të plot me, me zotimet, të zotimet që pa i marrin, si që janë disproporcion të plot me zotimet që i kanë marrë marveshën e Bruxellet uhum, dhe marveshën e Orlë. Edhe se këto zotimet dhe duhet t'i ledzëm edhe njerë për shikuesit se oh. gjithmonë është në të mirë në të mirë të shikuesit për, për të parë se që farëthuat në këtë letër. Uh, Unë po përpichem që në këto momente uh, ti nënvizoj për juve zoni edhe zotëri, Thot, lista angazhimeve të propozuar përveç në nënshkrimit dhe ratifikimit të konventave të këshillit të Evropës. E, përse, për këtë funksionimit të institucionit demokratike dhe respektimit të shtetit të, drejtës. Respektojmë plotësisht pavarësinë e gjyqësorit duke u përmbajtur nga kritikat e panevojshme që minojnë besimin e gjyqësorit. Të vazhdojmë të përmirësojmë cilësinë dhe efektivitetin e gjyqësorit. Të vazhdojmë për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Të sigurojmë që shpronësimet kryhen në respektimin e ligjit çdo legjislacion i arshëm